Trajneri Edi Reja kërkon fitoren e dytë radhazi në Ligën e Kombeve kundër Lituanisë, edhe pse e pranon se përballë ka një kundërshtar të vështirë që luan mirë me topin. Në konferencën për shtyp, tekniku italian foli me optimizëm ndërsa zbuloi se do të ketë disa ndryshime në formacion për shkak të lodhjes në Minsk. Gjithashtu ai theksoi se moduli do të jetë sërish 3-5-2. Psikologjike, ma anke dall'aspetto tattico per. Atëherë do jetë një ndeshje e vështirë. Lituania është ka një skuadër që luan mirë me topin, është shumë e shpejtë, sidomos nga krahët, por kam besim tek ekipi im, edhe në aspektin fizik, por gjithsesi nuk e di se si do të jetë gjendja e lojtarëve. Do më duhet të bëj disa ndryshime, mund të bëjmë 4-5 ndryshime, sigurisht kemi shpenzuar energji, por unë e di që ekipi duhet të jetë në 100% për këtë ndeshje dhe më duhet të jem shumë i kujdesshëm në zgjedhjet e mia. Sigurisht Lituania humbi ndeshjen e parë, por zakonisht pasi ndeshje të humbura skuadra reagon shumë mirë dhe mund të na hapi shumë punë. Në konferencën për shtyp për krah trajnerit Reja ishte edhe kapiteni Elsejt Hysaj, mbrojtësi shkodran duke analizuar kundërshtarin, deklaroi se kundër Lituanisë do t'i pëlqente të shënoi. Unë, si që keni pa besë edhe ndeshje, unë kam shumë qef që të shënoj, ka ardhë dhe ajo pjesë që është duke më pëlqyë goli dhe mu, se unë ka shumë viti që nuk shënoj. Po me këtë model që përna bënë trajneri, po më jepë mundësi që të afrojmë sa ma shumë portes dhe shpresoj që të shënoj, sepse gjë e bukur e futbolista është që të shënoj, që shpresoj që ndeshjen e nesërme të kemë mundësi të bëjë një gol. Shqipëria Lituanisë zhvillohet ditën hënë në orën 20:45 në stadiumin kombëtar Air Albania.